Good afternoon. The Secretary General and the Prime Minister will make introductory remarks, and then we have time for one or two questions. Secretary General. So, Prime Minister Rama, dear Edi, welcome back to the NATO headquarters. It's great to see you again. We were all shocked by the earthquake that hit Albania last November. And at NATO, we all feel the pain of those who suffered. Edi, you have also suffered personal loss. Please accept my heartfelt condolences to all those who lost their loved ones in that terrible earthquake. NATO responded through our Disaster Relief Coordination Center. We mobilized help from allies and partners. This shows that when one ally suffers, we all stand together and we act together. Today, I welcome you to NATO as President, in office of the OSCE and the President of Albania and we Prime Minister of Albania and President of the OSCE, and we really thank you for your strong support to both NATO, but also your important work in the OSCE as chairperson in office of the OSCE. The OSCE is a crucial forum to discuss arms control, military transparency and confidence building measures, and we welcome the role it plays in Ukraine and other conflict areas. These are all important issues for NATO, so you can count on our support in your role as OSCE chair this year. Albania is a valued ally. Your participation in NATO operations, missions and deployments in Kosovo, Afghanistan and in the Baltic states are solid contributions to our shared security. We can count on Albania's active and positive commitment to stability and cooperation in the Western Balkans region, and your active role in promoting NATO's open door policy. I am encouraged by Albania's efforts to invest more in defense, and I support you in this endeavor. NATO's investment in the Kosovo airbase shows our commitment to Albania and to the region. And we will help make, and this will all help us all become safer, because it will strengthen our presence in this part of Europe. So, Prime Minister Rama, thank you once again for Albania's strong contribution to our shared security and our stability through NATO and now through the OSCE chairmanship. So once again, welcome. It's great to see you here. Thank you very much, Mr. Secretary General, dear Jens. I'm here and I'm honored to be here in the capacity of the Chairman in office of the OSCE, but also to take advantage from this opportunity to share with you some more about Albania and NATO relations. First of all, thank you very much for your warm words about the tragedy that has hit Albania on November 26. To deal with this devastating tragedy. As for the OSCE, I have to repeat that for us, the crisis in and around Ukraine remains the most pressing security challenge in Europe, and that's why it's an utmost priority of the Albanian chairmanship. We'll do all we can to support efforts towards a peaceful resolution.
and will encourage respect for OSCE principles and commitments and the full implementation of the Minsk Agreement, supporting the efforts of the Trilateral Contact Group and the Normandy process, with a view to implement commitments which make lives of citizens easier. And here it comes the amazing role and the great importance of the presence of the Special Monitoring Mission in Ukraine as an essential tool to de-escalate tensions and move towards a resolution of the conflict. NATO member countries have been among the major contributors to the mission, both in terms of funds and human resources, and this continued support is very much welcomed. Just to give an idea, it's over 4 million people on both sides of the contact line that have benefited from the Special Monitoring Mission, monitoring and facilitating localized ceasefires in 2019. And in the same time, although there were 143 civilian casualties, unacceptable and heartbreaking, it's a significantly decrease compared to the previous year, 2018, and we look forward to decrease it further. And I am very hopeful that also on the side of the NATO member countries will be sensibility to support the increase of technological facilities to monitor mjeteve teknologjike për të monitoruar zonat e konfliktit, sidomos gjatë natës, ku ka shumë shkelje të armëpushimit. Së fundi, por jo nga rëndësia, dua të rikonfirmoj edhe publikisht atë çfarë rikonfirmova në samitin e NATO-s dhe në takimin ton privat që Shqipëria përtej nevojës për të riformësuar buxhetin e vet dhe për të trajtuar nevojat për operacionin e madh të rindërtimit i mbetet angazhimit të saj për buxhetin e dedikuar për NATO-n dhe do të vijoj ti përmbahet këtij angazhimi dhe të përmbush objektivin që kemi vendosur së bashku në Wales. I falenderoj gjithashtu që keni qenë kaq shumë ndihmës e mbështetës në rajon dhe sidomos së fundi duke mbështetur zhvillimin mjaft të mirëpritur midis Prishtinës dhe Beogradit për rivendosjen e linjës ajrore. Është një hap vërtet mjaft i rëndësishëm dhe jam plotësisht dakord me ju që është një hap i cili duhet të ndiqet nga të tjerë në procesin e bashkëpunimit paqësor dhe zhvillimit rajonal. Edhe një herë, ju falenderoj për gjithçka dhe do të vijojmë, të punojmë dhe ne e konsiderojmë NATO-n si pjesë rëndësishme të punës sonë në OSBE dhe një faktor të rëndësishëm në të gjitha përpjekjet tona të përbashkëta për ta bërë të suksesshëm misionin tonë për të përmirësuar jetën e njerëzve gjatë këtij viti. Po kemi një pyetje aty, televizioni shqiptar Denata Shkodrani nga televizioni publik shqiptar. Cila do të jetë përparësia e bashkëpunimit tuaj për sigurinë e popullsisë në zonat e konfliktit si Ukraina? Pikë së pari, ne vlerësojmë shumë bashkëpunimin midis NATO-s dhe OSBE-s dhe vetëm fakti që kryeministri Edi Rama është i pranishëm këtu tani e që do të flas për të gjithë 29 alatët vendet anëtare të NATO-s, për të gjitha planet, për të gjitha ambicjet e mandatit të tij si kryetari i Radhës së OSBE-s, reflekton rëndësinë e bashkëpunimit midis NATO-s dhe OSBE-s. Së dyti, mbështesim fort
raport OSBE-n në përgjithësi dhe sidomos përpjekjet e OSBE-s në Ukrainë. Misioni i posaçëm i monitorimit ka rëndësi shumë të madhe për të ulur tensionin e konfliktin, për të zbatuar armë pushimin dhe natyrisht kjo është përfitim nga ana e NATO-s dhe është shumë e rëndësishme që monitoruesit të operojnë lirisht dhe të kenë akses të papenguar në të gjithë territor. Është absolutisht e pa si thuash e pranueshme që disa nga mjetet që përdorin dronet për survejim të sulmohen. Ne mbështesim kryeministrin Rama në përpjekjet e tij për të forcuar pozitën e OSBE-s dhe aktivitetin e saj në Ukrainë. Kjo është kyçe për të tensionuar konfliktin dhe përgjithësuar një zgjidhje paqësore. Më lind theksoj që duke qenë pra në këto si thuash momente të trajtuara ka disa hapa që janë ndërmarrë dhe ashtu edhe pala angazhimit të kancelares Merkel, presidentit Macron përmes formatit të Normandis dhe kemi parë një grup të madh të burgosurisht në dhjetor të 2019-s dhe kjo është shumë e rëndësishme, na duhet që të kemi edhe më tepër hapa të tilla pozitive drejt zgjidhjes së konfliktit. Është e rëndësishme që të konsolidohet ajo çfarë është arritur deri tani. Natyrisht që situata e brisht, por ne shkëmbejmë apo kemi shkëmbyer saktësisht ide se si të mbështetim procesin dhe se si të kemi masa që do të forcojnë qoftë kapacitetin e misionit të posaçëm monitorues nëpërmjet teknologjisë, e po kështu edhe besimin midis të dyja palëve duke ndihmuar e duke i nxitur drejt hapave më domethënës. Pyetja tjetër nga Euronews. Ernest Bunguri, Euronews Shqipëri. Kryeministër, së fundi ka pasur disa fërkime në media sociale, pra fërkimet midis Tiranës dhe Teheranit, paraqitura në këto media. A paraqet kjo kërcënim për Shqipërinë dhe përjedhoj për NATO-n dhe sekretar i përgjithshëm, a kemi një datë për vendin më të ri që do të antarësohet Maqedoninë Veriore dhe si e shihni përpjekjen e bashkëpunimit midis vendeve në rajon dhe sërish marrëveshjen, pra kushtet e marrëveshjes midis Shqipërisë dhe midis Prishtinës dhe Serbisë dhe Kosovës. Shqipëria ka ofruar që të jap streh disa mijëra njerëzve, jeta e të cilëve është kërcënuar nga regjimi i Teheranit, është pjesë e traditës sonë, është pjesë e asaj çka ne jemi. Ne kemi qenë vendi i vetëm që pas luftës së dytë botërore kishte më tepër hebrej se sa përpara saj. Ne e dim fort mirë që për hebrejt Shqipëria ishte një shtëpi e sigurt gjatë kohës së Holokaustit. Kështu që e kemi bërë këtë gjë si një operacion humanitar. Ishte natyrisht edhe një deklarat kundër regjimit, nuk ishte, si thua, është deklarim kundër regjimit. Megjithatë ne nuk do ta ndryshojmë traditën tonë dhe as qasjen tonë kundrejt këtyre njerëzve të cilët duhet të mbrohen nga një regjim i cili përfund kërcënim për jetën e tyre. Dhe sa për ata dhe aktivitetet e tyre keqbërëse në Shqipëri, kemi dëbuar së dini ambasadorin e tyre së pari dhe së fundi edhe njerëz të tjerë të përfshirë në aktivitete të cilat janë jashtë aktivitetit të rregulluar të misioneve diplomatike. Do të vijojmë të qëndrojmë fort. Nuk jemi të vetëm, jemi pjesë e një aleance më të madhe dhe ky operacion është një operacion që është zhvilluar krah për krah me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Thuajse të gjithë antarët e NATO-s kanë ratifikuar protokollin për Maqedoninë e Veriut, kështu që shpresoj që Maqedonia e Veriut do të bëhet antar me drejta të plota në të ardhmen në afërt. Jam e sigurt që do të bëhen antar, por duhet të respektojmë faktin që ka një proces i cili duhet të zhvillohet
në të 29-ta parlamentet përpara se sa të nënshkruhet protokolli i antarësimit në të gjitha këto vende aleate. Megjithatë jemi mjaft pranë finalizimit të këtij procesi. Unë mendoj se përmes antarësimit të Maqedonisë Veriut, pra ky antarësim ka rëndësi jo vetëm Maqedoninë Veriut, por edhe për Rajonin dhe për NATO-n, sepse e shohim edhe nga ana e NATO-s, që ka pasur si thua vite të humbur ende, ka qenë proces historik dhe në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria është antarësuar në 2009-ën, që ishte mirë për Shqipërinë dhe mirë për NATO-n, dhe NATO-ja dhe Shqipëria kanë punuar mjaft ngushtë së bashku. Kjo është e rëndësishme për sigurinë tonë të përbashkët, por po kështu edhe është e rëndësishme për NATO që të investojë në infrastrukturë. Kam përmendur investimin e planifikuar të NATO-s në bazën ajrore të Kosovës. Është një investim domethënës. Kemi vendosur ta bëjmë këtë dhe po nxitim që kjo të zbatohet sa më shpejt të jetë e mundur. Pra, ky është një investim për përmirësimin apo të bazë ajrore të pistës atje, pra për karburante gjithashtu. Pra kjo bazë ajrore mund të jetë qendër e veprimtarive shumë të rëndësishme, siç është policimi nga ajri, trajnimi që do të vijë nga kjo bazë modernizuar në Shqipëri. Pra është mirë jo vetëm për vendin, por edhe për të gjithë aleatët e NATO-s. Ne mbështetim fort dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit dhe natyrisht mbështesim rifillimin e këtij dialogu që është pezulluar për disa kohë tashmë. Besojmë që ky dialog është vetmja mënyrë për të arritur një zgjidhje politike të gjatë e qëndrueshme të konfliktit. E po kështu e mbështesim këtë jo vetëm nëpërmjet mbështetjes sonë politike, por edhe duke ndihmuar që të zgjidhim një çështje që ka të bëjë me hapësirën ajrore në Kosovë. Është një, si thua, ekipi NATO-s, pra për të punuar për këtë çështje, për të hapur, si thua, hapësirën ajrore, për të ridrejtuar, si thua, lëvizjen ajrore midis Prishtinës dhe Beogradit. Po punojmë fort për këtë. Faleminderit shumë, kjo e përmbyll këtë konferencë për shtyp. Konferencën e përbashkët